Ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës Haki Demolli para anëtarëve të Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme deklaroi se buxheti për vitin e ardhshëm për FSK do të jetë 51.035.000 euro. Tha se FSK është gati të shndrohet në forcat të armatosura të Kosovës. Shtylla kryesore është kohëzgjatja dhe jemi dakord që kohëzgjatja e procesit të transformimit jetë 10 vjet, periudha 10 vjeçare. Kuptohet nga momenti kur bëhet aprovimi i amendamenteve dhe draftligjit për transformimin e FSK-s. Po ashtu jemi përcaktuar që numri i pjesëtarëve të FSK-s të rritet nga 2.500 sa kemi aktiv tash në 5.000. Demolli tha se ministria që ai drejton e ka dorëzuar në qeveri ligjin për forcat e armatosura në mars të vitit të kaluar. Ne kemi hartuar edhe draft ligjin për transformimin e FSK-s në forcat armatosur të Kosovës. Të cilën draft ligj ne në marsin e vitit të kaluar ja kemi dorëzuar qeverisë e Kosovës, konkretisht me 5 mars të vitit 2015. Mirë po, për shkak të zhvillimeve dhe mos daljes në seancë apo mos vënies në rend të ditës amandamente kushtetuese, draft ligji nuk është përcjell fare në kuvendin e Kosovës, prandaj si i tillë na është thënë neve mbrapa. Deputeti i nismës për Kosovën Zafir Berisha pyeti rreth takimeve të ministrit me përfaqësues të listës serbe. Matë se kemi pas takime, domthonë me përfaqësuesit e listës sërbska. Edhe në fakt në tash nuk ka ndonjë zbulim epokal që shtojnë se lista sërbska ka përfaqësuese politikës së Serbisë në institucionet e Kosovës. Po sido që të jetë në këto takime që keni bërë mirë që jeni taku, a ka dalë ndonjë kërkesë për shkak edhe të opinionit, sepse ka pas përfolje në opinion, ndonjë kërkesë shtesë e cila nuk është përputhje me ligjet dhe kushtetutën e vendit sa i përket domthonë forcave të armatosura të Kosovës. U kundërpërgjigj ministri Demolli. Jeni të bindur që në takimet e tilla nuk kemi pas kërkesa të tilla. Sa i përket FSK-s kemi pas i 4 kërkesa që kanë qenë mjaft të arsyeshme, në haptas problem ka qenë njëra që komisioneri për përgjegjës zavens komisioneri për uniform, për FSK dhe polici, për forcat armatosur dhe polici tjetër para të komunitetit serb, ka qenë edhe ngritja e numrit të pjesëtarëve të FSK-s, që edhe ashtu ne jemi të kërkuar në drejtim, si dhe ka qenë një përcjellje, nuk kemi pajtuar që ligji për procesin për transformimin e FSK-s të shndrohet me ligj të interesit vital. Ndërsa deputeti i AK-s Paleka i tha se buxheti i ndarë për FSK nuk mjafton që gjatë vitit 2017 të mund të themelohen forcat e armatosura të Kosovës. Me që ne mendojmë që kjo forcë do të shndrohet në ushtri, sa i përket infrastrukturës dhe objekte. A keni të mjaftueshme dhe nuk përmendet një saksim buxhetore që duhet. Në vitin 2016, buxheti ka qenë dikun 49.250.000 euro, ndërsa në vitin 2017, buxheti është më i vogël për 1 miliard. A do thot kjo që ne ngadale nuk po e mbështesim atë që po flasim? Por ministri Demolli u shpreh se buxheti është i mjaftueshëm. Bëri të ditur se për vitin 2018 është planifikuar të ndahen 57 milion euro, ndërkaq për vitin 2019 63 milion euro.